du të them edhe një gjë, sepse ndryshimi i proklamuar, domethënë me një gjenerat të re në krye me Lumira Vligjikun të LDK-s, në këtë rast do duhet të ishte domethënë jo vetëm qëllim për subjektin, por ky qëllim do duhet transformohej edhe ndryshim për vetë shtetin, për vetë shoqërinë. Pra nga një aleat në këtë rast që LDK-ja është treguar ose për ata që varën shpresa për ndryshim, nuk do duhet domethënë të ishte në një aleat domethënë të pesimizmit, i cili do të kishte një kosto domethënë jashtëzakonisht të kushtueshme politike në zgjedhjet e radhës. Profesor, për situatën që është shkaktuar, për këtë, më themi, tension, për këtë ngërë që po kalon politika e Kosovës që deri diku është penguar, nuk po them ka penguar vetëvendosje, por është penguar dhe krijimi institucioneve të tjera, të rëndësishme, jetike, të funksionalizimit të administratës dhe jo vetëm. Mos do ishte e udhës që të bëjë një lloj refleksioni i brendshëm nga ana e lëvizjes vetëvendosje, si forca qeverisëse, si forca më e madhe politike në vend, dhe si ajo forcë që u votua më shumë nga qytetarët për ta zgjidhur këtë ngërç. Pra, kur janë 13 seanca me të njëjtin emër, që me sa duket opozita, nisma, partitë e tjera, partitë e vogla apo pakicat janë të vendosura për mos ta votuar. Pse nuk bën një lloj ndryshimi tjetër, një emër apo të gjejnë një vakum tjetër apo të përdor një formulë tjetër që zoti Kurti të ecë përpara në drejtimin e vendit apo edhe me një koalicion tjetër përveç atij që refuzoi. Mos ndoshta është edhe një lloj leverdie e zotit Kurti dhe lëvizjes vetëvendosje për të fituar kohë? Unë mendoj që në këtë rast ka pasur edhe koncesione, por ka pasur edhe refleksione nga zoti Kurti, i cili domethënë ftoi edhe subjekte domethënë për konsultime, ftoi domethënë disa herë domethënë për këto konsulenca në mënyrë që të debllokohet kjo situatë. Po e përsëris të njëjtën gjë ndoshta do të kishte domethënë të njëjtën sjellje politike do të kishin edhe partitë tjera, sepse përgjigjja në këtë rast do të ishte se nuk është në kompetencë, nuk është në përgjegjësi të opozitës të përcaktoj se cilin kandidat do duhet domethënë partia fituese. Dhe kur them partia fituese, është partia fituese bindshëm me 48 deputet që të propozojë domethënë brenda gjirit të saj, kuadrit të saj domethënë për ta udhëhequr domethënë kuvendin e Republikës së Kosovës. Pra, unë mendoj se kjo realisht është një lloj ndërhyrje e brendshme domethënë nga një subjekt në subjektin tjetër, se këtë përcaktoi, se këtë përzgjedh, këtë propozoi domethënë që ta udhëheqë kuvendin e Kosovës. Unë mendoj se vullneti për partneritete domethënë nga vetë kryeministri i Kosovës tashmë është treguar domethënë edhe në qasjen e tij domethënë për bashkëpunim. Megjithatë, unë mendoj që më shumë se një qasje kritike, domethënë ka një qasje inati domethënë në këtë rast, ndoshta edhe nga rezultati i zgjedhjeve, domethënë që është i disfavorshëm për opozitën në këtë rast, dhe ndoshta e shohim një pjesë e opozitës, domethënë jo të gjithë, mendoj, një pjesë e opozitës që është më e levërdishme, domethënë që shkohet në këtë situatë, derisa domethënë të kemi pastaj edhe në një situatë caktuar ku edhe mund të shkohet domethënë me një konsenzus në brenda partijak në zgjedhjet e radhës. Por nuk mund të shkohet në zgjedhjet të shpërndarë parlamentin në këtë rast, pra kemi një vakum kushtetues në këtë rast, sepse ende nuk është krijuar kuvendi domethënë i Kosovës. Ne kemi një qeverinë e tyre e cila realisht i kryen gjitha funksionet në gjitha segmentet shtetërore, por nuk kemi domethënë ende konstituimin domethënë e kuvendit të Republikës së Kosovës, i cili ky kuvend do të mund kishte pastaj të gjitha përgjegjësitë institucionale që të shpërbohet dhe që të shpall edhe zgjedhjet domethënë zgjedhjet përkohshme ose të jashtëzakonshme domethënë në këtë rast. Pra, po e përsëris edhe një herë, më shumë mendoj se ka domethënë një pjesë domethënë të qasjeve të inateve, të smirave që domethënë brenda subjektive politike, se sa që ka ndonjë qasje kritike ose për një profil të caktuar politik, se në këtë rast ky ose ai mund të jetë. Pra, këtu realisht është përfaqen edhe ato pjesë domethënë që cilat mund të jenë edhe si refleksioni në rezultatin zgjedhor, domethënë që i kanë marrë partitë politike në zgjedhjet e fundit. Profesor, flasim pak edhe për një detaj tjetër që është që me njëherë pas dështimit të seancave, kur dalim në komunikimet publike për mediat përfaqësues të lëvizjes vetëvendosje, artikulojnë edhe zgjedhje të parakoshme. Mos është kjo apo ky një lloj kërcenimi që bën lëvizja vetëvendosje për ata që nuk e votojnë emrin e zonjës Haxhiu si një kërcenim për zgjedhje që në fakt mund të rrezikojë dhe prezencën e tyre në jetën apo skenën politike, marr rastin e AAK-s, marr rastin e nismës që edhe në këtë zgjedhje me shumë
mund me shumë sakrifis arritën të kenë apo të jenë në nivele përfaqësimi. Mos ndoshta ky është një faktor që po e përdor zoti Kurti përveç se për të fiktuar kohë, edhe për të bërë një lloj kërcenimi për të votuar emrin e zonjës Haxhiu. Dhe një detaj tjetër që harrova të ta artikuloj në fillim. Sa janë gjasat që po përdoret emri zonjës Haxhiu nga lëvizja vetëvendosje për ta patur me patjetër atë si kryetare të kuvendit, në një kohë që duke e krahasuar me kuvendin në Shqipëri, kryetari në Kosovë ka më shumë peshë juridike por edhe politike, dhe me që zonja Haxhiu është një njeri afër Kurtit, një njeri deri diku, siç artikulohet, një njeri i bindur i Kurtit, mund të përdoret nga lëvizja vetëvendosje për shumë, më themi, momentume shumë kritike që mund të pasohet në Kosovë. Shikoni, në këtë rast, kjo blokadë e cila realisht, siç e thashëm në fillim, është e panevojshme. Në këtë rast është jashtëzakonisht shumë e lehtë për të bllokuar nëse ekziston një vullnet i caktuar politik, sepse në qoftë se thonë që ata nuk kanë vota, për zgjedhur, për të zgjedhur në këtë rast kryetarin e Kuvendit të Republikës Kosovës, kjo ata asociojnë me njëherë edhe në rezultatin, ose në votat që kjo lëvizje vendosje në fakt nuk ka as votat për të siguruar, votimin e ekzekutivit ose qeverisë së Republikës Kosovës. Në këtë rast, ajo që ka opozita, nuk do të duaj, madje as pjesa e mediale të konsideron të si kërcënim, është shumë lehtë deblokojmë këtë situatë në zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit, letë shohim a ka, qeveria në këtë rast, apo nuk ka votat e mjaftueshme për të rizgjedhur prapë në krye të ekzekutivit të saj, dhe pastaj do të shohim se cili realisht është faktori bllokues në këtë rast. Pra, ajo çfarë shihet është se ata janë kapur vetëm për një emër të caktuar, në këtë rast Albulena Haxhiu, se nuk e votojnë dhe mund të votojnë edhe emra të tjerë, por si duket, në këtë rast edhe një pjesë të opozitës, ju konvinon kjo situatë. Nuk e di, mund të ketë edhe levërdi, edhe pjesa e opozitës, këtë rast, që shkohet deri në një situatë të caktuar dhe më pastaj, të ecim në zgjedhjet e radhës, por nuk besoj që dhe nuk mendoj që është një kërcënim veç nëse për ato partitë politike të cilat realisht, siç e thash në fillim, rrezikojnë ndjeshëm që të jenë pjesë e jetës së Bashkisë Kombëtare, sidomos duke pasur parasysh rezultatin e fundit zgjedhor, të cilat e kanë marrë minimal, madje duke qenë të bashkuar dy partitë e vogla, dhe kjo pastaj qet në një situatë krejtësisht tjetër ku domosdoshmërisht në qoftë se do të kemi zgjedhjet e radhës në Kosovë, në qoftë se përsëritet ky rezultat, do të kemi pastaj një bashkëpunim midis subjekteve të caktuara politike, të cilat sot për sot gjenden në një situatë antagoniste, dhe më pastaj do detyrohen, që të bashkëpunojnë për të krijuar një qeveri, të një koalicioni serioz të madh, për cilën do të kishte nevojë pastaj që të kemi, diskutime edhe për mandatin e një presidenti të ri i cili do të pason pas një viti. Pra, ajo çfarë do të ishte e kushtueshme në këtë rast, do të ishte e kushtueshme për qytetin e Kosovës që shkon në zgjedhjet e radhës, dhe do të ishte edhe një maltretim, ta them kështu, psikofizik edhe përveç qytetarit të Kosovës, i cili sapo ka dalur nga një proces zgjedhor, që shkoi prapë në një proces tjetër, pra do duhet, përsëri të them, të shikoj, ai pjesa e interesit nacional në këtë rast, shtetëror, se sa në këtë rast, të shikohet, një votë e cila të shikohet në sensin e një vlerë monetare, sa dhe të kushtojë, një votë e caktuar në zgjedhjet e radhës. Pra, që ta them për mbledhasi, nuk është në interes të qytetarëve të Kosovës që të shkohen në zgjedhjet e radhës, pavarësisht që ndoshta do të kishte filtrime më të qarta në këtë rast, të subjekteve se cilët do të mund të bashkëpunonin në këtë rast, varësisht rezultatit që do ta merrin në këtë zgjedhje. Megjithatë, kostoja, koha për cilën po kalon edhe vetë procese të ndryshme, të politikave globale, Kosova nuk ka kohë, që të humbas në këtë rast, përkundër krejt sfidave që i ka, edhe në raport me Serbinë,
por edhe në raport të integrimeve të saj euroatlantike që e presin në shumë institucione, më thënë, ndërkombëtare. Të bëjmë një parashikim, profesor, mendon se do të dështojnë sërish seancat e radhës, marrë parasysh nga 13 seancat e tjera që kanë dështuar? Absolutisht që po, nuk kam asnjë mendim tjetër përpos që do të kemi, domethënë, sërish një dështim të radhës. Që do të thotë ngërçi politik do të vazhdojë sërish duke mbajtur, më themi, peng edhe jetën parlamentare dhe institucionale të Kosovës. Fiks. Dhe, domethënë, fakturën, domethënë, gjithmonë, domethënë, po e pagon qytetari edhe me nero, domethënë, edhe me shumë çka, domethënë, në mosbesimin, domethënë, ndaj skemës politike të Kosovës. Profesor, të falenderoj shumë për gjitha analizën që bërë dhe argumentet që dhe sa i përket këtij ngërçi që ka kapluar politikën e Kosovës.